Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Fatime Sulejmani. Për ju, sot, në lëndën e matematikës kam përgatitur një sinë mësimore. Mbledhja e numrave katërshifror me kalim të dhjetës, faqe 98, libri bazë. Pasi e dim se nga klasët e mëhershme kemi mësuar mbledhjen, atëherë njësojmë shumën e numrave 4528 dhe 3265. Fillojmë me zgjidhjen e detyrës. Kemi numrin 4528 plus 3265, mbledhorët. Mbledhim njëshet, pasi kemi temin mbledhja numrave katërshifror me kalim të dhjetës. Fillojmë të mbledhim njëshet. 8 plus 5 e barabart me 13. Kemi 1 dhjetëshe dhe 3 njëshe. Atëherë, 1 dhjetëshe dhe 3 njëshe. Kalojna, mbledhim dhjetëshet. Prap numre kemi 2 plus 6 plus 1 dhjetëshe. Është e barabart me 9. Kalojna, numre 9. Mbledhim qinëshet. 5 plus 2 e barabart me 7. Kalon numri 7. Dhe në fund mbledhim mishet. 4 plus 3 është e barabart me 7. Nga kjo detyrë shohim se kena fillon nga njëshet, dhjetëshet, qinëshet dhe mishet. Atëherë kalojmë në detyrën tjetër. Njësojmë shumë. Shuma e numrave, 7365 plus 2426. Kemi të paraqitur tabelën ashtu se i keni edhe ju në librat e juaja. Kemi numrin e dhënë, prap kemi numrin e dhënë, edhe filloj me zgjidhjen e detyrës. Kemi 5 plus 6 e barabart me 11. Një nishe dhe një dhjeqe kalon në kolonën e dhjeqeve. 3 plus 4 e barabart me 7. 7 plus 2 e barabart me 9. Vazhdojna me detyrën tjetër. Numrin 4627 plus 2439. Kemi tabelarin, kemi kolonën e mishëve, qinëshëve, dhjetëshëve dhe njëshëve. Kemi numrin e dhënë, mbledhorin e parë, kemi mbledhorin e dytë dhe fillojna me zgjidhjen e detyrës. 7 plus 9, 16, 6 njëshe dhe 1 dhjeqe kalon në kolonën e dhjeqeve. E barabart me 6. 2 plus 3 plus 1, 6. 6 plus 4, 10. Prap, njëshe kalon në kolonën e mishëve. Kena fitu numrin 7066. Pas këtyre detyrave, vazhdojmë në zgjidhjen e detyrës tjetër. Të njësojmë shumën edhe në këtë mënyrë. Kemi numrin e dhënë, 8565 plus 1328. Në këtë mënyrë do fillojna nga njëshet, dhjeqet, qinëshet dhe mishet. Atëherë, 5 plus 8 e barabart me 13, 3 njëshe dhe 1 dhjeqe. Kemi numrin 6 plus 2, 8 plus 1 e barabart me 9. 5 plus 3 e barabart me 8. Kemi mishet, 8 plus 1 e barabart me 9. Atëherë, kena gjetë zgjidhje. 9893. Vazhdojna me detyrën tjetër. Të njësoj. Kena 3 detyra për të zgjidhje. Kemi fillojna nga njëshet, dhjeqet, qinëshet dhe mishet. Kemi 8 plus 5, 13, 3 njëshe, 1 dhjeqe, kalon 8 dhjeqet njëshe. Kemi 5 plus 2, plus 1, 8. Fillojna 5 plus 1, 6, edhe 3 plus 6, 9.
Nga këta 12 orë kena gjetë shumën 9683. Vazhdojna detyrën tjetër. 5 plus 7 e barabart me 12. 2 nishe dhe 1 djeqe. 1 plus 6 plus 1, 8. 3 plus 1, 4. 4 plus 2, 6. Kena gjetë shumën e numrave 6482. Vazhdojna detyrën. 3 plus 8, 11. 1 nishe dhe 1 djeqe. 3 plus 5, plus 1, 9. 3 plus 5, 8. 2 plus 3, 5. Atëre kena gjetë shumën e numrave. 5891. Vazhdojna me detyrën tjetër. Të njësojmë. Edhe ju në librat e juaja i keni të dhëna këtë detyra, prandaj do ju ndihmojmë për t'i zgjidhur. Kemi numër 2 shifror, 3 shifror dhe 2 numra nga 4 shifror. Kemi 3 plus 9 plus 8 plus 7 e barabart me 27. 7 nishe dhe 2 djeqe. 1 plus 2 plus 1 plus 2 e barabart me 8. 1 plus 5 plus 2 pra 8. 3 plus 1 e barabart me 4. Kena gjetë shumën e numrave 4887. Vazhdojna me detyrën tjetër. 6 plus 5 plus 9 plus 3 e barabart me 23. 3 nishe dhe 2 djeqe. Vazhdojna me djeqet. 1 plus 3 plus 3 plus 1, po për plus 1 është e barabart me 10. 1 plus 2 plus 1 plus 1 e barabart me 5. 3 plus 1, 4 plus 2, 6 plus 2 e barabart me 8. Vazhdojna detyrën. 8 plus 6 plus 9 plus 5 është e barabart me 28. Po e vërejmë se 10 që po kalon në kolonën e 10-qeve. 2 plus 2 plus 1 plus 2 plus 3 është e barabart me 10. 1 plus 2 plus 3 është e barabart me 7. 5 plus 1 plus 1 është e barabart me 7, ku kemi gjetë shumën 7708. Vazhdojna. Dhe në fund, detyrat e shtëpisë. Detyrë. Plotësoni ushtrimin 2, 3, 4 dhe 5, faqe 98, libri bazë. Dhe plotësoni në librin Fletore Pune, faqe 66. Faleminderit, miropafshim.